Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu s-salati wa atammu t-taslimi ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina habibina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fillojmë me Allahut mëshirues, mëshirëplot, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. Herën e kaluar ne përmbyllëm diskutimin tonë rreth thelbit të surës Bekare. Them thelbit për arsye se aq na lejon kufiri i natyrës së këtyre temave të cilat ne i kemi nis. Për arsye se po t'i futëm i surës Bekare, ta komentojmë nga fillimi deri në fund, normalisht do na duhen shumë orë edhe shumë takime të tilla. Por me lejen e Zotit, pa dhënë premtime, nëse do ta bëj Zoti Kadir që ta mbyllim këtë zinxhir temash, që realisht ka një rëndësi jashtëzakonisht veçantë, sepse të njohësh thelbin e sureve të Kur'anit apo të njohësh thelbin e Kur'anit, do të thotë të dish të orientohesh në leximin dhe në studimin e tij, dhe të dish të orientohesh edhe në zbatimin e tij. Dhe pas përfundimit të këtyre, si më thënë, temave që kanë lidhje me thelbet e sureve, ne me lejen e të madhit Zot do të fillojmë komentin e Kur'anit ajet për ajeti. Komentin e Kur'anit ajet për ajeti, që i bie që ne gjatë gjithë jetës tonë me fat merremi me këtë lloj teme. Po nuk ka gjë më të bukur dhe punë më të hijshme se sa të merresh dhe të lodhesh duke komentuar librin e Zotit, dhe besoj që të gjithë jemi të interesu. Sot me lejen e Allahut mënushëm do të trajtojmë diçka lidhe me thelbin e surës Ali Imran. Mesa po shoh do ta merrnia 3-4 tema, sepse çështjet të cilat i përmbledh surja Ali Imran janë pak më specifike dhe me sa duket kanë bërë lidhje më të drejtë për drejt me aktualitetin në cilin ne jetojmë. Përndryshe surja Bekare me i fjal ka është më voluminoze se sa surja Ali Imran, ka ajete më të epër me i fjal dhe përmbajtje më të madhe, por aktualitetin na dikton që ne t'i kushtojmë vëmendje surës Ali Imran pak më të epër. Le ta fillojmë që nga emri. Emri i surës Ali Imran. Ali Imran do thot familja e Imranit. Pse Allahu mënushëm më ka qyë surën Ali Imran me këtë emër? Dhe ne thamë, përmendëm herën e kaluar një parim shumë të rëndësishëm që ne i dhamë kështu vëmendje edhe në fillim të këtij zinxhiri temash me surën Fatiha. Emri ka një pozitë dhe një domethënie të veçantë tek çdo surje, që aty duhet më undal Kur'anit, që aty duhet më kushtu. Pra Allahu mënushëm nuk ka lanë element të këtyre surëve pa vëmendje. Çdo element ka atë emër, si më thon, ka përmbajtjen e vet dhe ka rëndësinë e vet. Edhe të merr vëmendjen e duhur dhe të posaçme. Emrat në Islam kanë një rëndësi të veçantë. Edhe tek njerëzit, pejgamberi alayhisalatu wassalam udhëzonte që njerëzit të quhen me emrat më të mirë. Madje pati për aty ne që ju androi emrat. Dikush e kishte emrin Harb, luft. Pejgamberi alayhisallatu wassalam ja ktheu në paqe ose në mëshirë. Dikush e ka emrin, ja kishte emrin Qen. Ja ktheu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në tigër apo luan, etj etj në rad. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, emrat më të bukur dhe më të dashur tek Allahu mënduesh janë Abdulrahman dhe Abdullah dhe Harith. Harith ha që, si më thanë, liron tokën. Pra emra me kuptim. Dikush shkoi tek Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu dhe i tha: "O Umar, prisi besimtarëve, djali im më kish trajton." E thiri djalin dhe i tha: "Pse e kish trajton babain tënd?" Po tha: "Sepse e para gjë, kur është martuar me nanën time, nuk më ka zgjedh nanën. E dyta gjë, kur më ka vënë emrin, më ka vënë një emër të keq. Ju'lan. Ju'lan janë këto, si më thanë, insektet e zeza që merren me dhe përpunojnë, si më thanë, jashtëqitjet e kafshëve dhe i bëjnë topa. Kjo ishte emri Ju'lan." Po pastaj nuk më ka mësua asnjë ajet kuranore tjetër të mërat. Pra emri ka rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Me i fjalë, është pjesë thelpsore e identitetit të besimtarit. Bukur. Edhe këtu në Kur'an një parim zbaton Allahu mëndueshëm. Surën Fatiha, pse Fatiha? Dhe emrat kanë një përputhje të plotë me përmbajtjet e sureve. Fatihaja ne e pam sepse quhet Fatiha, çelca e Kur'anit, për shkak të përmbajtjes së surës Fatiha. Gjithashtu edhe surja Bekare kishte një pozitë të veçantë tek surja Bekare. Ky emër kishte të bëjë lidhje me një ngjarje shumë të rëndësishme që kishte ndodhur tek Benu Israilët, tek fisi Benu Israilëve. Dikush kishte vrarë një njerëz
Allahu më nuqë më sa atëherë një lobë dhe pjesë të mishit kësaj lobe, prek një personin e vdekur dhe do rinjallë dhe do njoftoj se kush e ka vrarë. Këtu ata e kompliku dhe e vështirësu dhe e ndërblikun çështjen, derisa u desht kohë, muaj dhe vite, derisa ta gjenë lobën dhe e blejnë me një fjalë sa kile kishte loba me flori. Ndërkohë që mund të kishin thërë çdo lloj lobe, dhe ta kishin kryer punën, që do të thotë, njeriu sa më tepër ta vështirësoi fen, aq më e vështirë bëhet feja për të. Aq më e vështirë bëhet feja për të. Pse sura Ali Imran? Allahu më nuqë me ka qytë surën Ali Imran për disa shkaqe. Ky emër ka të bëjë lidhje me një nga familjet më të nderuame, më të respektuame, më fisnike dhe më të lavdishme me fjalën e historinë e njerëzimit. Është familja e Imranit. Ali Imran, familja e Imranit. Pra, edhe familja edhe Imranit. Që të dy këta element ka një përzënësi të veçantë. Kush ishte Imrani? Imrani ishte një nga shujuhët, shehlerët, dietarët, personalitetet, evliat e Benu Israilve. Të gjithë dietarët e Benu Israilve në kohën e tij kishin si mësues atë Imranin. Edhe Zekeria kishte si mësues Imranin. Zekeria është pejgamberi i Zotit. Imrani ishte mësuesi i atij. Pra vetë Zekeria ishte nxënësi i Imranit. Veç kësaj, gruaja e tij, me gruan e tij ndodhi një mrekulli e madhe. Atëherë kur menduan njerëzit që gruaja e Imranit nuk lind, duke pas parasysh që Benu Israilët e prisnin profetin e tyre me i fjalë me padurim dhe e prisnin nga familja më e nderuame që ishte në mesin e tyre, që i bide tjetë familja e Imranit, dhe Imrani i kishte njoftu që do vije e tira të mrad, gruaja e ti nuk lindi. Pa pritur gruaja e ti, gruaja e ti ngeli 7 zën me Imranin. Ndodhi mrekulli. Sa ngeli 7 zën gruaja e Imranit, i tha Allahut mëndushëm, o Allahut mëndushëm, unë barën time e kam lanë nedhër, kam bë betim me i fja për barën time për ty. Pra, unë të betohem ti që kjo barë të cilë unë nëmbaj, do të kushtohet ty shërbimin dhe ti dhe i badetit tënë, dhe adurimit tënë. Mi po kur lindi, lindi Mërjemja, lindi vajzë. Dhe i tha Allahut mëndushëm, Allahut mëndushëm, unë mendoja që do të jetë djalë, ndërko që është vajzë. Dhe vajza nuk është si djali, pse nuk ishte si djali sipas konceptet atyre, por arsye se djali ishte ai që rinte në tempull, do të shërbente tempull, do të adhuronte Allahun e mëndushëm. Pa do të bëhesh të murg në shërbim të adhurimit Zotit. Kurse vajzat nuk e bëjnë dot diçka të tillë, kurse Allahu i mëndushëm i thot: "Walaysa dhakaruka al-untha." Mashkulli nuk është si femra me të vërtetë. E pranoi këtë Allahu i mëndushëm. Pse? Sepse nga kjo fëmijë që lindi gruaja e Imranit, do të ndodhte ajo që po të kishte lindë djalë, nuk do të ndodhte. Kush lindi? Lindi Isaja a.s. Por sëri edhe Isaja me mrekulli. Pra Imrani, kush ishte? Gruaja e ti, që lindi Mërjemin, dhe Mërjemja kush ishte? Ajo grua që Allah më nushëm, e nderoj dhe e lartsoj mbi gjithë gratë e botës. Dhe nga kjo lindi kush? Lindi Isaja a.s. që ishte nga 5 pejgamberët më të lavdishëm dhe më të mdhej në historinë e njerëzimit. Nuhu, Ibrahimi, Musaj, Isaj, pejgamberi on Muhammed alayhi salatu wasalam. Dhe vet Isaj alayhi salatu wasalam lindi me mrekulli. Lindi pa bab, me urdhën e Allahut mëndushëm, fryu Xhibrili me fjalë tek xhepi Isaj dhe lindi djalë, lindi Isaj alayhi salatu wasalam me urdhën e Zotit. Kjo familje tash u bë sebe për një mrekulli tjetër. Pse u bë sebe për një mrekulli tjetër? Sepse i miri bëhet sebe për mirë. I miri bëhet sebe për mirë. Dhe e mira reflekton, dhe kjo është një nga mësimet e kësaj surje. Ku do me dal? Zekeria, i cili e mori nën kujdestari Mërjemën alayha salatu wassalam, alayhi salatu wassalam, sa herë shkonte dhe vizitonte Mërjemën, gjente tek Mërjema, tek vendi tek ajo dhoma që kishte ndërtuar në tempull, ushqim. E para gjë, gjente atë ushqim të cilin Mërjemja vetë mund ta sillte, sepse nuk dilte nga tempulli. E dyta gjë, gjente fruta dhe ushqime të cilat nuk ishin të stinës. Zekeria a.s. sa herë vinte e shifte u çudit. Një ditë e pyeti Mërjemën, i tha: "Anna laki hadha?" Nga të vjen ty ky ushqim, o Mërjem? Tha: "Ky ushqim vjen prej Zotit të Madh." Me i fjalësh mrekulli, ushqim për Allahut mëndueshëm. Aha, tash çfarë ndodhi? Realisht vëllezër, si më thanë, ne nuk i kushtojmë vëmendje kësaj mirësie të cilën na e ka dhënë ne Zoti. Unë ju them këtë, për disa çaste imagjinoni këtë shoqëri në cilën ne jetojmë pa ju ose pa ne. Se sa ma pak do t'ishte e mira dhe sa ma shumë do t'ishte e keqja.
janë sebeb besimtarët, ato që në i kokën sijde, që e keqja është shumë më pak se sa të shi. Dhe mira është shumë më tepër se sa çdo ishte nëse s'do të ishin besimtarët. Allahu manushëm i konsideron besimtarët ndër shoqërit si puna asaj tullës që mban në kam një mur të kalt. Një mur të kalt mund bëhet sebeb një person i mirë e mban në kam dhe e shpëton prej ndëshkimit të Zotit një shoqëri tan. Allahu manushëm thot në Kur'an. Politeistët e Mekës i than profetit Muhammed alayhisalatu wassalam, nëse ti do të ishe i vërtet, lutje Zotit ton që të na ndeshkojë ne me shkëmbi nga qielli. Thot Allahu manushëm, "Wa ma kana Allahu li'adhibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." Allahu manushëm, kurrën e kurrës nuk do t'i ndeshkonte ata, përderisa ti je në mesin e tyre, dhe përderisa në mesin e tyre ndodhen disa persona të cilët i kërkojnë falje Zotit të Madh. Ishin disa besimtar musliman që kishin besuar pejgamberit, por Mekasit nuk i njihshin. Ata bëheshin sebeb që Mekasit politeist mohus me i fjalë të shpëtonin nga dëshkimi i Zotit. Me të vërtet, nëse do të ishin besimtarët, ata që bën sejdë, që vënë sejdë ballin e tyre për hatër të Zotit, vjedhja do të ishte më tepër. Prostitucioni do të ishte më tepër. Vrasja do të ishte më tepër. Fjalët e këqija do ishin më tepër. Amoraliteti do të ishte më tepër. Dhuna do të ishte më e madhe. Krimi do të ishte më tepër. Pra besimtari kudo që është, nur ka, dritë ka, lëshon, rrezaton. Sepse pamarrësisht se ne nuk e ndjejmë shumë, nat me xhlis apo nat vend ku ti je, edhe ndodhesh, çfarë ndodh? As na ka ndodhur shpesh ne që përpara nesh kemi disa njerëz që elshojnë gjuhën me ife sa majtas djathtas para mbrapa. Sa shkon ti aty me ife kufizohet gjuha. Pse kanë turp? Sa njerëz kufizohen prej alkoolit kur ti ulesh me tavolinë dhe thot hajde të pim një kafe, o burra, shkojmë. Momenti që ti shkon me ife dhe ulesh me të ai spi alkool, pse? Prej turpit prej teje. Një dietar i musliman aktual bashkohor i than zanci i vet, i cili aktualisht me fjalë është nga dietarët e elitat me fjalë islame. Shkonte dhe rinte shpesh me një mbret, me mbretin e vet, mbretin e vet me mbretit, mbretin e vendit vet, mbret zullumqar. Çdo ditë mirë me fjalë rinte nga 1 orë, nga 2 orë në ditë me të. Nxanci i vet, si më thon, i dhan pas islamit, shumë dinamike dhe mëra, i thot, "O sheh, si është e mundur që ti shkon kalon kohën me të?" Ndërkohë që ai vret pret zullumqarët dhe mëra, thot, "Po." Thot 2 orë në ditë, un atë e ndaloj me ife nga e keqja dhe nga e liga 2 orë në ditë. Pra unë vërtet rrimë të dhe duket sikur po bëj keq, pa ato 2 orë ja largoj mendin e tij me ife nga e keqja dhe e ndaloj me ife që të bën keq. Bukur, Zekeria alayhi salatu vesselam shkoi tek Mariemi pa mrekullinë e Zotit, ushimi jon sinës tinën e në stinën e cila ishte ushimi i fjalë që nuk ishte brenda stinës. Kur e pa mrekullinë e Zotit, Zekeria çaj ishte. Zekeria nuk ishte fëmijë, ishte plak, edhe gruaja e tij me ife ishte plak. Hunalik do të thotë atje. Hunalik atje, në atë moment. Mund atë moment. Dhe ky termi këtu hunalik ka parasysh me fjalë e ka lidhë ngusht nëpërmjet këtij termi, kësaj pjesëse, nëpërmjet kësaj folje, e ka lidhë ngusht duan e Zekeria sallallahu alaihi wasallam me ngjarjen. Sa e pa ngjarjen, ushim me fjalë, mrekulli për Zotin jon stin. Menjëherë Zekeria alaihi wasallam ju lut Allahu mëndshëm, o Allah i mëndushëm i fjamë më dhuro mu fëmijë dhe trashëgimtarë. Zekeria s'kishte fëmijë. Unali këda a Zekeria rabbe. Ati në atë moment Zekeria e luti Zotin e vetë. Më jep me i fjamë fëmijë, në cili u bësë sebeb, u bësë sebeb mrekulia që i kishte zbrit Mërjem e Saleja Salatu vë Selam. Edhe me të vërtet Allah i mëndushëm i fjamë i dha Zekeria si dha fëmijë. Për këto shkaqe, për këto element që përmend pak më sipër, Allahu mëndushëm e ka quajtur surën Ali Imran me këtë emër. E ka qenë surën Ali Imran me këtë emër. Veç kësaj, ka edhe dy shkaqe tjera shumë të rëndësishme. Tham herën e kaluame, shoqëria të cilën kërkonte pejgamberi sa sem të ndërtonte, çfarë themeli kishte si themel? Cili ishte elementi thelbësor i kësaj shoqërie? Besimi çfarë? Besimi në Zot. Shoqëritë islame, civilizimi islam kanë themel çfarë? Materin, jo. Individin, thjesht interesin e njeriu, jo. Çfarë ka? Besimin në Zot. Mbi këtë themel ndërtohet me fjalë civilizimi islam. Mbi këtë themel kërkonte pejgamberi sa selam të ndërtonte kë, të ndërtonte shoqërinë islame. Pse këto ngjarje? Çfarë lidhje ka me këto ngjarje? Sepse këto ngjarje të gjitha pa përjashtim janë mrekulli për Allahun më mëshëm. A gruaja e Imranit lindi fëmijën kohën që s'mund të lindte.
Meriemi a.s. ishte mrekullin vetë vete. Lindi një djale, lindi me mrekulli, dhe Zekëria a.s. lindi djale në ti me mrekulli. Gjdo të me thamë këtu, mesajji që për cilë Allah më nushin mërbjë ty në njarëve është ky. O njërës, dynjaja nuk funksionon vetë. Dynjaja funksionon me ligjin e Zotit, me dëshirën e ti. Prandaj atëherës kur tu hasën sharan ngosht, që do të thotë, atëherës kur shkaqet e juja të mbarojnë, mos mendoni se çështja juaj ka mbaru, se shpresa juaj dhe forca juaj buron, siç e kemi thënë herën e kaluar nga dy burime. Besimi në fuqinë e pa fund me dhe të pa kufizuar të Zotit dhe çështja vërtetësia e çështjes të cilës ti i beson. Pra ne na duket sikur shkaqet funksionojnë vetë, jeta funksionon vetë. Toka rrotullohet rreth diellit vetë me fuqinë e gravitetit të tjerë në rrad. Jo, Allahu mënushëm është ai i cili mi fjalë bën ata që si më thanë që të funksionojnë. Por ndryshe, si u jepet shpjegim meteorëve, shkputet një meteor nga një yll apo planet me fjalë shkatru, dhe afrohet tokës afër dhe ditë për ditë bin meteor me fjalë, ditë për ditë. Shpeshherë bin meteor në tokë me fjalë, po shqyrë Zotit me mëshirën e tij në vise të papanueshme ku nuk bën dëm. Po këto pse i çoj Allahu më nush? Si këta i hikën me fjalë fuqisë gravitacionit e tërë atë mërat? Këto i jep Allahu më nush si shembull për të thënë se dynjaja funksionon me urdhën e Zotit. Kul lejo min huwa fi shan. Çdo ditë me fjalë, çdo ditë Allahu më nush, çdo moment, çdo çast, çdo gjë është në administrimin e tij. Çdo gjë, çdo element i jetës dynjas është në administrimin e Allahut më nush. Edhe rana që lëvizën tokë është në administrimin e Zotit dhe në dijen e tij. Edhe pika e ujit që bie nga rreth apo pika e avullit që del nga toka, prapë me urdhën e Zotit dhe me dijen e tij dhe me vëmendjen e tij. Shkak tjetër, sepse Allahu më nush më ka thënë këtë sure me këtë emër, sepse siç tham herën e kaluar, shoqëria e Medinës përbohej nga çfarë? Dhe nga diçka arabik. Nga arabët, politeistët, çifutët dhe kush? Të krishterët. Që këtu Allahu më nush vendos bazën e marrëdhënieve të muslimanëve me jo muslimanët. Muslimanët përballë jo muslimanëve kur vije puna ke toleranca dhe ke pranimi i tjetrit i thon o Zotni, shive, Allahu më nush një sure, një nga surat më të lavdishme në Kur'an, e ka quajtur me fjalë me Ali Imran, me familjen e Imranit, me familjen e Meryemit dhe me familjen e Isait alayhisalatu wassalam. Që këtu Allahu më nush vendos themelët e bazat e pranueshmërisë së tjetrit. Islami nuk është përjashtues, Islami është çfarë? Pranues. Kudo që shkon Islami, kudo që hyn, në bazë nuk ka përjashtimin, ka pranimin, e pranon tjetrin. Pranusi tjetrin, dhe jo përjashtues. Edhe në sajt të mirësisë së Zotit, edhe në sajt të këtyre vlerave, se edhe sot në Shqipni ke musliman, ke të krishterë ortodoks dhe çifut, po ke edhe sekte të tjera. Pse? Sepse nuk të lejë Islami me i shkel më kanë. Përkundrazi, përkundrazi. Si thotë edhe Aliu radhiyallahu ta'ala anhu, thotë ne ata thot paguajnë xhizjen, u paguajnë xhizjen muslimanëve, jo muslimanët, a një taks vjetore, a financiare, ashtu siç paguajnë muslimanët zekatin, që pasuritë e tyre të jenë si pasuritë tona dhe gjaku i tyre si gjaku jon dhe digniteti i tyre si digniteti jon. La ikrafi din, nuk ka imponim në fe. Po këto nuk janë thjesht parime të thata. Allahu mëndushëm na i sjell këto parime dhe këto themele të bardhënjeve me të tjerët në bazë ose të shtrume dhe të mishërume në bazë të një historie, na e sjell Allahu mëndushëm si histori. Dhe madje madje i sjell, këto histori për të treguar një fakt tjetër, që Muhamedi alayhi salatu wassalam është e lidhur ngushtë me këtë histori. Muhamedi me fe, historia që ka kriju Muhamedi alayhi salatu si pejgamberi i Zotit është një nga halkat e historisë që ka krijuar Isai alayhisalatu wassalam me familjen e Imranit, me Musain alayhisalatu wassalam me tjerë në radhë. Imagjino një krishter, dhe ka pas shumë raste. Kur të krishterët e kanë marrë vesh këtë gjë, në Kur'an ka një sure që quhet me Ali Imran. Në Kur'an Allahu mëndushëm e lavdron Meryemin dhe e lavdron Isain alayhisalatu wassalam me ato cilësi që ju nuk i keni as në Injil. As apostujt e juaj me fjalë nuk i kanë transmetuar çuditën. Nuk e din. Nuk e dinë edhe. Pra ne Allahu mëndushëm ndër të tjera tek sure Ali Imran cekën edhe kategoritë e njerëzve me fjalë karshi islamit. Edhe do t'i shohim më poshtë. Surja trajton dy çështje madhore. Dy çështje madhore. Që në fillim mund ta konstatosh se surja Ali Imran trajton dy çështje madhore. Çështja e parë, dialogu dhe polemika apo debati me istarët e librit që janë çifutët dhe kristianët. E dyta, pra boshti i dytë, ose çështja e dytë, komente dhe mësime rreth
ngjarjes rreth betejës së Uhudit. Këto dy elementë me fjalë trajton surja Ali Imran. Dhe këto dy elementë pastaj i ngjesh me shumë elemente të tjerë dytësor. Dialogun me hebrejt, pra e trajton me fjalë dialogun dhe me hebrejt dhe polemizon me ta rreth qëndrimit të tyre tendencios edhe i naçor ndaj profetit të ri dhe revelatës së re. Kurse me të krishterët dialogon dhe debaton rreth keq kuptimeve dhe keq perceptimeve të tyre rreth çështjes së Isait dhe nënës së tij. Hebrejt, i thtarët e Teuratit, sapo erdhi pejgamberi on Muhammed alayhisalatu wassalam, me një herë refuzuan, me një herë mohuan, pavarësisht me fjalë se ata kishin argumenta të qartë që ky është profeti i fundit. Dhe ne e thamë këtë herën e kaluar. Ata ishin natçor, pse? Sepse për arsye se vazhdimisht për shumë shekuj profetët kishin qenë, kishin dalë nga Benu Israilit, nga hebrejt, menduan se edhe nderi i profetit të fundit do t'u takonte atyre. Mi pa Allahu mënduqëm, ja jep mirësin e vetë, profetësin, kujtë të doj. Kur erdi të karabët, u befasun. Kishtë edhe i problem tjetër. Duke qenë me fja popull i civilizum, popull profetesh, popull libri hinor, menduan me i fjalë se askush tjetër nuk e meriton të që ta kishte një mirësi të tillë. Veç kësaj me i fjalë, u vetë knaqën. Dhe çdo kënd tjetër që nuk përkiste atyre, a ishin njerëz të thjeshtë, njerëz të rëndom, që nuk meritonin nderë, të gjithë duhet ishin në shërbim të tyre. Dhe kjo i bëri që të kalojnë me i fjalë në nivel egocentrizmi dhe etnocentrizmi, dhe mendua se vetëm ata cilët janë hebrej dhe janë çifut, vetëm ata e meritonin me i fjalë nderin e profetësisë. Dikush tjetër jo. Kaluar pasaj në racizëm e tjera me radhë. Përmes këti dialogu dhe polemike, me palë konkrete, Allah më nushëm vendos themelet dhe parimet mbi cila do të ndërtohet mardhënjet mes muslimanve dhe tjerve. Pra Allah më nushëm parimet e dialogu dhe debatit, parimet e mardhënjeve me i fjalmet të tjerët, në ajsjel këtu jo thjesht si parimet thata, por në përmjet një dialogu konkret mes muslimanve dhe hebrejve, brendat njëtës shoqëri, mes muslimanve dhe hebrejve, brendat njëtës shoqëri, për të në thënë qëfar, për të në thënë ne muslimanve, se kujdes, me këta njërez do të keni të boni me i fja derën ditën e kiametit. Derën ditën e kiametit keni përmë me ta. Kështu që së mund të përjashtoni dot. E dyta gjë, se këtu një lindin e i problem tjetër. Okej, kemi të bëjmë me kristianet, me hebrejt dhe me kristianet, po të tjerët, kur Alloj Manushëm sjell të debatin me hebrejt dhe me kristianet, dy popujt më të civilizuar që ekzistonin, sepse tek ta kishin ardhur profetët, kjo i përfshin edhe të tjerët. Pra ne e tha edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur muslimanët u kontaktuan me xhusët, me hindusët, u tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sennu bihim sunen e ehlil kitab. Trajtoni ata si i thartët e librit. Pra këtu Alloj Manushëm nëpërmjet dialogut me hebrejt dhe të krishterët nuk vendos vetëm parime të marrëdhënieve mes muslimanëve dhe hebrejve të krishterëve, por parime të marrëdhënieve mes dhe të komunikimit mes muslimanëve dhe çdo tjetri. Hebrej qoftë, kristian qoftë, zjarputis qoftë me fjalë apo ndonjë fe tjetër me fjalë lojtare. Të gjithë me të gjithë pa përjashtim, këto janë parime të marrëdhënieve me ta. E para, e dyta, duhet pas parasysh se Islami ishte fe hyjnore, globale, universale, që do të thotë me fjalë duhet përcilleshte tek çdo vend dhe gjatë gjithë kohës deri në ditën e kiametit. Që do të thotë vazhdimisht muslimanët do të kishin të bëjnë me të tjerë, sepse tek të tjerë do ta çonin dritën e Zotit. Mirpo mbi çbaza do të ndërtonin marrëdhëniet me ta, cilat ishin bazat e komunikimit, si do t'i thirrnin etj. Marrëdhënia si do ishte, marrëdhënie refuzimi apo marrëdhënie pranimi? Imagjino sikur baza e marrëdhënies së muslimanëve me të tjerë do të ishte refuzimi i çdo tjetri veç muslimanëve. A do të kishte gjasa që të tjerët të afroheshin tek muslimanët? A do të kishte gjasa me fjalë që muslimanët kishin mundësi me i afru të tjerët? Kurrë në kurrë. Pse? Sepse në bazë është kush përjashtimi. Dhe në momentin që ti e përjashton tjetrin, s'ke gjasa me afruat. Mirë, po në bazë Islami ka vendosur kë, nëpërmjet surës Ali Imran dhe shumë sure tjera. Kë ka vendosur? Tjetrin afroje, pranoje. Pastaj pasi ta pranosh dhe je i detyruar që ta pranosh, sepse ndryshimi, ekzistenca e tjetrit është ligj hyjnor. Tek raca njërzore, tek natyra me i fjalë, edhe tek kafshët, pasi ta pranosh, pastaj me i fjalë ai të pozicionohet si doj. Pra ne i thonë dietarët musliman, duke u nisë nga ky parim i madh, pra parimi i pranimit tjetrit, edhe nëse tjetri bën armiqësi, nëse i kthehet rrushdit vet,
kthjellohet. Dhe i kthehet paqes, Allahu mënushëm thot wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Dhe nëse armiqt me fjalë, ata njerëzit, një pjesë e tyre bëhen armik ndaj tij dhe të luftojnë, mbroju, largo armiqsinë e tyre. Dhe në momentin që ata do kërkojnë të kthehen tek paqja, edhe ti janë nga paqja. Nëse ata janë tek paqja, edhe ti janë nga paqja. Pse? Pra ktheu në bazë. Ktheu në bazë. Atëherë me fjalë të tjerët ndahen, pra veç muslimanëve, ndahen në tre grupe. Grupi i parë janë njerëz jo musliman, por që e duan islamin, e vlerësojnë atë, apo kanë simpati për të. Ha? Kanë simpati për të. Kanë lexojnë, studiojnë, u pëlqejnë sjelljet e muslimanëve ku e dyse çfarë tjetër të mrat. Këta me fjalë duhen mësu, duhet të krijohet mundësia. Të dytët, grupi i dytë janë asnjanës. I ftonë në islam, u propagandon islamin, kontaktohen me muslimanët, thotë jeni shumë të mirë. Po thotë, faleminderit. Cila është detyra e muslimanit ndaj këtyre? Transmetimi, vetëm transmeto. O ma aleke i lel belat. Grupi i tret, armiqësorët, ata cilët nuk i lanë muslimanët rahat, u bin shaf, i luftojnë edhe më. Ndaj këtyre, mbroju. Dere sa ata qfarë, të kthehen tek paqja, dhe nëse ata kthehen tek paqja, edhe ti ktheu tek paqja. Po mendoj një popull, a shikoni dere ku arin parimi i pranushmërisë së tjetrit në islam. Thot Allahu manushëm tek surja Nisa. Nëse thot, edhe mes popujve, nëse mes jur dhe një popull tjetër ka armiqësi, por ndonjëri pra ti popullin me cilin ju keni armiqësi, kërkon paqe tek ju, që të futet tek ju, ha, tek populli juaj, tek vendi musliman, jep një paqen. Wa in ahadun min al-mushrikeen istajara ka fa'jirhu hatta yasma' kalamullah. Pa nëse dikush, ndonjë individ, ndonjë shtet, ndonjë civil i popullit armik, kërkon që të futet tek ju, kërkon që të futet tek ju, do më marr vizë. Thot i jep një vizë, le të futet. Pse? Që ta dëgjoj fjalën e Allahut më shumë. Pastaj, pasi të mbaroj punë, pasi të mbaroj viza tek shteti islam, për cilën jam me paqe, subhanallah. Me fjalë shkaku i përplasjes së muslimanëve me të tjerët është vetëm një. Armiqësia e tjetrit, edhe jo të qenurit e tjetrit tjetër, jo armiqësia e tij. Ti përplasesh me të për të mbrojtur, për të mbrojtur nga armiqësia e tij. Në momentin që ai është paqësor, ke për të ty që ti je paqësor. Pse? Po sepse Zoti e ka bërë të tillë të ndryshëm nga ty. Nuk ka imponim fetë të Allahu mëndosh. Në të drejtat dhe detyrimet pastaj, në drejtat dhe detyrimet humane, thotë Allahu mëndosh, jeni njësoj. Surja fillon duke sqaruar se Islami është dritë dhe udhëzim. Gjithë përfshirës me e fjalë hynor. Libri i tij është mbështetës dhe pohues dhe vërtetues i librave të mëparshëm. Shikoni çfarë vlerësimi u bën Allahu mëndosh kulturave të mëparshme. Jo për jashtimi, afshirja. Jemi ne, sa erdhëm ne me e fjalë, çdo lloj kulture tjetër, çdo lloj përvoje tjetër, çdo lloj pune tjetër, çdo lloj djeshë tjetër duhet fshi. Jo. Allahu mëndosh pavarësisht se këto urati dhe ungjilli janë të devijuara. Subhanallah, është parim shumë i madh. Janë të devijuar. Burimi i kulturës së tyre dhe burimi i civilizimit të tyre është i devijuar. Allahu mëndosh e pranon. Pse? Sepse burimin e kanë nga Zoti. Një. E dyta gjë, pavarësisht se përvoja e çifutëve dhe e kristianëve, në të shumtën e raste ishte përvojë me fjalë jo shumë pozitive, por sërit thot Allahu mëndosh pranoje, studioje, ma nuk e fshin. Nuk mundohet që ta heqim me fjalë nga faqja e historisë dhe nga referencat e historisë. Përkundrazi, e pranon atë. Por t'ia lanë si trashëgimi njerëzis që ta studiojnë, e mirë apo e keqe, njerëzia do ta vlerësojë me fjalë dhe do të përfitojë. Në të dy aspektet, edhe në aspektin pozitiv, duke i marr pozitivitetet, duke i zbatuar dhe duke i shtuar, duke i zhvilluar, dhe negativitetet duke u ruajt me fjalë nga negativitetet. Gjithashtu fillon surja Ali Imran në faqen sa të parë se vahji është ndarës mes të vërtetës dhe të kotës. Që do të thotë besimtar, do me njoft të mirën dhe të keqen, kjo njihet nëpërmjet fjalës së Allahut më mëshëm. Kjo është burimi i vetëm, rruga e vetme, nëpërmjet cilës ti mund ta njohësh të vërtetën dhe të dëmshëm. Musa i saj Muhamedi alayhum salatu wassalam ecën në të njëjtën rrugë. Islami gjithashtu me fjalë është përfshirë si të gjithë jetës, në gjitha kohërat dhe gjitha vendet. Atëherë s'lin pyetja, a ka përplasje mes një besimi dhe i tjetri? Në origjinë jo, po njerëzit janë ata cilët me devijimet e tyre dhe me gabimet e tyre dhe me tkotat e tyre bëjnë që sjellja e tyre si besimtar të bie në kundërshtim me besimin e vërtetë, siç ndodh me muslimanët, hebrejt dhe kristianët. Feja hebraike dhe kristianizmi në bazë në origjinë janë hynore. Në bazë përputhen me islamin, me burimin hynor të islamit. Por për shkak me fjalë të përvojës së devijuar të kristianëve dhe çifutëve, kjo përvojë fetare krijuar bie në kundërshtim me besimin e drejtë
dhe të vërtet. Edhe kjo sure është medinase, dhe me këto e mbyllim si një përsonë. Kjo sure me i fjal është në përputhje të plot me stadin dhe gjendjen e Medinës me i fjal dhe misionin e profetit Muhammed a.s. në Medinë. Sepse edhe kjo sure, ashtu si surja Bekare kishte të njëjtin mision, në përmjet saj pejgamberi Muhammed a.s. vazhdonte të ngrinte themelet e shoqërisë së re islame. Dhe vazhdonte të konsolidonte marrëdhëniet e muslimanëve me të tjerët. Gjithashtu Medinja po bëhej gati të drejtohej me fjalë nga lider të rinj. Që do të thotë, po bëhej gati me fjalë të kalonte drejtimi nga hebrejt tek muslimanët. Pra bëhej gati i ndryshimit të leadershipit. Deri në atë kohë Medinën dhe më pas shoqërinë njerëzore, më përpara me fjalë shoqërinë njerëzore kishin drejtuar kristianët dhe hebrejt. Tashmë Medinja dhe më pas po bëhej gati që të drejtohet nga muslimanët, të drejtohet me fjalë nga muslimanët, që do thot me fjalë frenat e njerëzimit në dorë, ose të më drejt me fjalë drejtimin e njerëzis do ta merrte dikush tjetër. Atëherë sillet pyetja, pse ky kalim? Pse drejtimi i shoqërisë së Medinës duhet kalonte nga hebrejt, që ishin popull me kulturë civilizime të tjera, tek muslimanët? Janë dy shkaqe kryesore. Shkaku i parë ka të bëjë lidhje me hebrejt dhe shkaku i dytë me muslimanët. Shkaku i parë, për arsye se hebrejt në fund të historisë së tyre në Medinë i karakterizonte me fjalë disa cilësi me fjalë shumë negative. Cilësia e parë, paaftësia e tyre për të ngritur në nivelin e revelatës hinore, në nivelin e Kuranit, nuk ishin taft. Pse? Për arsye se zemrat e tyre ishin ngurcuara, madje më të ngurta se sa guri vet. Allahu më ndonjë që tek surja Bekara i përshkruan zemrat e tyre, thotë zemrat e tyre janë më keq se sa guri, sepse guri çahet nga frika e Zotit. Dhe nga guri me fjalë del edhe uji. Nga guri mund të dalë edhe minerali i dobishëm. Kurse nga zemrat e çifutëve tek zemrat e çifutëve s'kishte ngel asgjë e dobishme. Pra zemrat e tyre ishin bëgur, zemrat e tyre nuk ishin tashmë enë të përshtatshme për të pranuar me fjalën e Zotit dhe butësinë e tij. Gjithashtu, moralet e tyre ishin të ulta, i karakterizonte hasedi, mlefi, intrigat, komplotet e tjera të mërat. Gjithashtu egoizëm ekstrem, vetëm për veten mendonin. S'donin me atë për diku tjetër. Madje tjetri mundoheshin që ta shkelin me këmbë. Aftësia e tyre e parë dhe e fundit ishte mbledhja e dynjas me çdo lloj forme. Të guximshëm dhe rebel ndaj Allahut mënushëm. Urrejtje e stejskajshme ndaj urdhrave të Allahut mënushëm dhe refuzim i ligjit të tij. Për këto shkaqe duhet të kalonte revelata dhe misioni që përmban të kjo revelat tek dikush tjetër, pra i bitet që tjetë tek muslimanët. Sepse shpallja e fundit ishte globale dhe këtu vim me fjalë tek shkaku i dytë. Pra shkaku i parë kishte bërë me çifutët. Çifutët nuk meritonin më të ishin në kryet e një civilizimi të ri. Ishte stadi i ri i fjalë. Çifutët nuk kishin për atë punë. Mendonin vetëm për vetë, Feja islame ishte fe globale, kishte ardhur për të gjithë njerëzimin. Mirë, po që kjo fe të përhapet tek gjithë njerëzimi, kërkon çfarë? Forcë shpirtërore të madhe, kthjellësi mendje, vetmohim dhe sakrificë. Këto cilësia ata nuk i posejdonin. Pejgamberi kishte ardhur Medinë për të përgatit atë shoqëri që e meritonte të merrte mbi supe këtë lloj misioni. Dhe ky është shkaku i dytë me fjalë sepse kaloi misioni i drejtimit dhe leadershipit të dynjas nga çifutët tek muslimanët. Ky është madje edhe thelbi i thënies së Allahut mënushëm, Kulillahumma malikal mulk. Thuaj, o Allah mënushëm, mbretëruesi i gjithë mbretërisë. Tu til mulke men të shah, ja jep mbretrin kujt të doj. Wa tanzi'ul mulke mimmen tashah, dhe ja heq mbretrin nga dora e kujt të doj. Wa tu'izzu men tasha, krenon këtë duash. Wa tudhillu men tasha, dhe poshtron këtë duash. Bi yedikel khair, në dorën tënde është e gjithë mira. Innaka ala kulli shay'in qadir, ti je i mundshëm për gjithçka. Para këtyre ajeteve zbritën ca ajete të tjera të cilat ishin hyrje, ishin në mëkamin e hyrjes, për këto ajete që cituam pak më sipër. Pra ishin shkaqe, sepse Allahu mënushëm, pra tregojnë sepse Allahu mënushëm e tërhoqi, pushtetin dhe drejtimin e njerëzimit nga çifutët u dha muslimanëve. Për arsye se çifutët çfarë? Thot Allahu mënushëm, "Alam tara ilal ladhina utu nasiban min al-kitab yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum." A nuk e shikoni, ata të cilët Allahu mënushëm ju ka dhënë një pjesë të librit, pra çifutët. Dhe këta të cilëve Allahu mënushëm ka dhënë një pjesë të librit, kur ftohen për të besuar tek libri Allahu mënushëm dhe tek pejgamberi i tij, ata mohojnë.
Dhe më pas me fjalë një pjesë e tyre i kthejn shpinën. Thot Allahu i mëdhur pastaj, "Dhalika bi annahum qalu lan tamassan nar illa ayyamin ma'duda." Dhe aq shumë u vet pëlqyen sa që thanë, "Ne edhe nëse futemi në zjarr, nuk do të hyjmë në zjarr përveç se disa ditë. Pastaj do dalim." Pse? Për çfarë arsye? Për arsye se u kishte hip vetja në qiell, popull civilizuar, popull i lartë, dhe e dyta gjë shkaku i ditë ishte bëmë fjalë pasurite shumëta. Me të vërtetë, me fjalë kur njeriu jeton për një kohë të gjatë në mirësi, i duket sikur Allahu mëndueshëm ja ka borxh. Allahu mëndues duket sikur ja ka borxh. Veç kësaj me fjalë pasurinë, kur njeriu t'i jepet gjithmonë pasuria, gjithmonë pa përjashtime, vazhdimisht, fillon me fjalë ta përdori ku duhet dhe ku nuk duhet. Duke menduar se por drejtsa pasurinë e kam kaq gjatë, nuk do të më hiqet, nuk do të më largohet asnjëherë. Dhe kjo i bëri çifutën mi vetë, ta mohoi dritën e Zotit. Mi po duke pas parasysh se ata e dinin shumë mirë se drita e Zotit, pra Kur'ani është i vërtetë dhe Muhamedi është i sakt. Mendoni që edhe nëse do të hyjm në zjarrin e xhehenemit, ne me fjalë do të dalim, ne do rrim vetëm se pak. Pse? Sepse Allahu më dhunë na mban me hatër dhe e dyta që kemi shumë pasuri, mund ta, si më thanë, blejmë ose ta shpojmë veten tonë me pasuritë. Kurse Allahu më dhunë pastaj në fund të kësaj vendos një ligj hynor për të gjithë njerëzit pa përjashtim. Thot Allahu mëndshëm: "Fa kayfa idha jama'nahum liyawmin la rayba fih wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun." Dhe si mendojnë ata për atë ditë në cilin ne do t'i mbledhim të gjithë njerëzit pa përjashtim? Çifut, kristian, musliman, idhujtar etj. Dhe çdo njeri pa përjashtim do të shpërblehet në bazë të punës së tij që ka bërë. Wa hum la yudhlamu, dhe atyre nuk ju bëhet pa drejtësi. Këto Allahu mëndueshëm na sjell në historinë e hebrejve. Por kjo, si më thënë, është edhe këmban për shurdh. Pra është edhe për muslimanët, duke qenë fjalës. Që vërtet historia ka të bëjë me hebrejt. Po ju musliman, jo më kot Allahu mëndueshëm e sjell si më thënë historinë e hebrejve. A e shikoni shkaqet që i bën ata të devijojnë? Kujdes nga këto shkaqe. Nga këto shkaqe mi fjalë kujdes. Sepse Allahu mëndueshëm nuk i bën komplimenta dhe nuk mban me hatër as kërkënd. Allahu mëndueshëm nuk mban me hatër kënd. Allahu mëndueshëm e trajton njeriu në bazë të drejtësisë. Punove, morë hakun. E ndo që rrugën e drejtës ta hakush hakun. Fakti që ti i ke thënë vetes musliman me emër, thjesht musliman, aman kraun tjetër bëj çka dush, kjo nuk bën të merituheshëm për mëshirën e Zotit. Siç ndodhi me çifutët. Çifutët thanë, thjesht sepse e ke gjakun çifut, meriton të hysh në xhennet dhe meriton të kesh profetin e fundit. Falloj më shumë, thaj jo. Nuk të bën të qenurit tën çifut, apo musliman, apo kristian, meritor me fjalë mirësisë Zotit dhe të mëshirës së Tij. Por kush? Ndjekja me rigorozitet e urdhit të Allahut të mëndshëm. Subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ju kërkojnë dije sepse është e dyta herë që e zgjasim. Por realisht me fjalë kuptimet e surës Kur'anit janë shumëta dhe është pavësia ime me fjalë për t'i përmbledhur ashtu siç duhet dhe për t'u dhënë me fjalë. Do Zot vash problem. Selamun. Po herën e ardhshme inshallah do mundohemi që të tregojmë pak më rregull. Selamun alejkum.